Mirë se u rikthye drejt për së drejti në studio live, ne vijojmë të jemi së bashku në Report Televizion, do të shkojmë me pamje të drejtë për drejta në Bruksel, do të mbahet në këtë moment edhe Samiti i 29 vendeve anëtare të NATO-s dhe kam kënaqësinë të kem në studio kolegen Shba Mehmeta, e cila është pjesë e grupit të gazetarëve që do të jetë përfaqësuese e Shqipërisë në këtë komunikim të drejtë për drejtë që do të ketë me median ky Samit, por gjithashtu do ta bëj të mundur edhe atë se çfarë po ndodh në kuadër edhe të Aleancës Atlantiku të Veriut NATO 2030. Shba, përshëndetje. Po, përshëndetje Megi, është një nga samitet, le themi, që patëm fatin të shohim pas pandemisë që tani më liderët e vendeve anëtare të NATO-s kishin mundësinë të takohen me njëri tjetrin në prani, jo nëpërmjet Zoom, por duke qenë të gjithë të pranishëm në Bruksel në këtë seancë që ka filluar që në orën 9 të mëngjesit dhe ka vazhduar maraton deri në këtë momente. Në këtë momente pritet edhe konferenca e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Stoltenberg, pas takimit të mbajtur normalisht pa praninë e medjave në lidhje me atë se çfarë do të jetë agenda e organizatës transatlantike për vitin deri në vitet 2030, cilat janë synimet, le të themi, të politikës që do të ndjek NATO-ja, politikat e sigurisë dhe cilat janë kërcënimet me cilat përballet aktualisht organizata. Siç shihet edhe nga pamjet që i kemi edhe në kohë reale që po ndjekim vazhdimisht, në këto momente pritet që të dalë në konferencë Stoltenberg të bëjë të ditur cilat kanë qenë vendimet për cilat liderët kanë rënë dakord ditën e sotme. Në këtë samit është prezent edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, risi mbetet edhe për herë të parë prezenca e presidentit amerikan Joe Biden, por edhe e kryeministrit Maqedonisë Zoran Zaev. Ndalemi pak tek vlera që merr Shqipëria dhe aq më tepër me përfaqësimin e kryeministrit në këtë samit. Po, në fakt që prej 1 janar 2009 deri tani Shqipëria ka qenë e pranishme gjithmonë në samitet e organizatës transatlantike si anëtare me të drejta të plota. Prania e kryeministrit Edi Rama tani merr edhe një edhe më të madhe, le të themi, për vetë faktin se jemi edhe në prag të mbajtjes edhe të një nga samitet më të rëndësishme në lidhje me atë se çfarë do të ndodhë me procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe ka një mundësi se ku mund të takohet dhe le të themi deri diku të kërkojmë mbështetjen e vendeve anëtare që gjenden edhe pjesë e NATO-s, gjithashtu edhe përcaktimi i strategjisë së re të NATO-s. Fakti që Shqipëria ka qenë e përfshirë në misionet, le të themi, paqëruese të NATO-s në pjesën më të madhe të vendeve, le të themi, që nga fillimi i viteve 2000 deri tani. Fakti që po kërkohen të luajnë një rëndësi gjithnjë më të madhe, le të themi, brenda kësaj organizate dhe e angazhuar drejt për drejt edhe në ruajtjen e stabilitetit në Ballkanin Perëndimor, tregon, le të themi, rëndësinë që ka Shqipëria si anëtare e NATO-s, tregon edhe një herë vetë për kushtimin e Shqipërisë, për kushtimin e Zotit Rama për të bërë, le të themi, një pjesë ende edhe më aktive në organizatë. Fakti që ditën e sotme, le të themi, do të merre edhe një nga vendimet më të rëndësishme në lidhje me buxhetin e NATO-s dhe pjesën se si do të, le të themi, vendet anëtare do të investojnë në projekte të ardhshme, në investimet e organizatës, ka dhe kjo një rëndësi tjetër. Si që theksove edhe ti, në anën tjetër, prania Joe Biden ka një rëndësi shumë të madhe në lidhje me atë se çfarë do të ndodhë me organizatën në ditet në vijim, në veçanti për bashkëpunimin transatlantik. Duke patur parasysh që Amerika nuk ishte fort e dashur të paktën vitet e fundit në udhëheqjen e Trump me NATO-n. Në fakt ka qenë një nga ata persona ose një nga ata president që ka ndikuar tejmase në ftohjen e marrëdhënieve në mes vendeve anëtare, mes vendeve të Evropës dhe Shteteve të Bashkuara, fakti që deri diku në një moment caktuar Trump kërcënoi me largim nga NATO tregon se Joe Biden ka kthyer, le të themi, besimin mes aleatëve, ka treguar edhe një herë që si është pritur në fakt Suada kjo prezencë e Bideni dhe Amerikës duke marrë parasysh edhe politika dhe qasja që e ka ndaj shteteve europiane? Në fakt është pritur të jetë pozitivisht. Vetë fakti nëse kam ndjekur fillimisht deklaratat e të gjithë liderëve të vendeve anëtare, të paktën shumicës së atyre që dhanë deklarata para se të fillonte samiti, e kam parë me shumë pozitivitet, sepse për ta kjo gjë ishte në një rikthim, le të themi,
tek politikat e mëparshme të bashkëpunimit. Dhe vetë Jens Stoltenberg ka bërë një deklarat të tillë pak para se të takojë me Biden. Një Europë e bashkuar dhe e fuqishme ndikon normalisht në një NATO edhe më të fuqishme. Por në momentin që vendet europiane bashkëpunojnë me Europën dhe me shtetet e bashkuara, kjo krijon një NATO edhe më të fuqishme, kjo krijon një bashkëpunim transatlantik shumë të frytshëm dhe janë shprehur të jetë pozitiv, të jetë, le të themi, mikpritës me faktin dhe me deklaratat e Biden, duke filluar nga kancelarja gjermane Angela Merkel, për të kaluar pas tek presidenti Emmanuel Macron, të cilët pa fund, duke marrë parasysh edhe nga, le themi, Samiti gështatës që u mbajt në 3 ditët e kaluara, janë shprehur të jetë pozitiv në lidhje me atë se çfarë Biden do të sjellë për NATO-n dhe për bashkëpunimin mes të dyja, le themi, mes dy palëve. Fakti që Biden ka ardhur në këtë udhëtim evropian, udhëtim 8 ditor, të jetë i fokusuar tek forcimi, le themi, i politikave të bashkëpunimit mes dyja palëve, tregon se do të ketë ndryshime pozitive, qoftë për NATO-n, qoftë edhe për bashkëpunimin Europë Shtetet e Bashkuara, e cënuar deri diku gjatë 4 viteve të Trump. Ndërsa ne jemi duke ndikur pamjet e drejtë për drejta nga kjo konferencë e cila pritet të përcjellë dhe të pasqyrojë vendimet e marra gjatë punimeve që ka zhvilluar Samiti në ditën e sotme, me interes në fakt shihet edhe për rajonin prezenca e kryeministrit të Maqedonisë, Zoran Zaev, për herë të parë Maqedonisë Veriut, një antare tashmë e Aleancës Atlantikut Verior, e NATO-s. Po, në fakt, si është vlerësuar? Është pritur me shumë interes, qoftë nga media në Maqedoninë e Veriut, qoftë është pritur edhe nga vetë aleatët e NATO-s, prania e Maqedonisë së Veriut. Për vetë faktin se shteti është detyruar të bëjë disa kompromise që shumë njerëz mund t'i kenë konsideruar të jetë të vështira, për vetë faktin se për të qenë pjesë e asaj ku është sot, Maqedonia e Veriut është dashur të diskutojë emrin e Republikës. Dhe që normalisht ndryshojnë. Që ndryshojnë për hir të integrimit dhe për hir të qenit pjesë e këtyre strukturave. Vetë kryeministri në fjalën e tij hapse ka shprehur pikërisht këtë gjë, që është i lumtur që t'jetë pjesë e kësaj organizate, t'jetë i lumtur që të shpreh vullnetin e qeverisë së tij, vullnetin e Maqedonisë së Veriut për ruajtjen e paqes dhe stabilitetit në Ballkanin Perëndimor, por jo vetëm, dhe ka theksuar edhe një herë në fjalën e tij se të gjithë këtë gjë e ka arritur në sajt të sakrificave të mëdha, qoftë nga emri, qoftë marrëveshja, le themi marrëveshja e Prespës që është e vlerësuar pothuajse nga gjitha institucionet ndërkombëtare dhe ekspertët ndërkombëtar, dhe fakti që për herë të parë NATO tani ka mbledhur, le themi, në krahët e saj ka 30 aleat, të cilët janë të gatshëm të luftojnë kundër sfidave më të mëdha që i paraqiten aleancës, të luftojnë kundër pasigurisë dhe kërcënimeve për sigurinë që po shfaqen, le të themi, fatkeqësisht gjithnjë më shumë në rritje këtë periudhë. Ndërkohë, Suada, me interes është parë në fakt për shkak të prezencës që kanë patur krerët e shteteve anëtare, 29 vendeve që janë pjesë e Aleancës së Atlantikut Veriut, takimet që janë zhvilluar mes tyre. Kemi parë takimin Rama Mitsotakis, por gjithashtu edhe Erdogan-Macron. Dalemi fillimisht tek takimi mes kryeministrit shqiptar dhe atit Greqisë. Çfarë është diskutuar, ku është vendtheksi, fokusi? Po, ka qenë një takim i shkurtër, në fakt, Megi ka qenë pikërisht pak para se të bëjë ajo ashtu quajtura foto familjare e Samitit, ku mes Ramës, kryeministrit shqiptar dhe kryeministrit grek, është diskutuar në lidhje me, le themi, fillimisht e ka uruar vetë kryeministrin shqiptar për pjesëmarrjen ose qenien e Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit për 2 vitet e ardhshme, duke e konsideruar atë si një arritje, le të themi, të merituar të shtetit shqiptar. Përveç kësaj, kryeministri Mitsotakis ka vënë theksin
për mbështetjen që Greqia jep Shqipërisë dhe Ballkanit Perëndimor në rrugën e integrimit evropian, por që gjatë këtij takimi është vënë le të themi ose të paktën njoftohet se dy kryeministrat kanë rënë dakord për një përshpejtim të procedurave për përcaktimin e kufive le të themi detar dhe të çështjes që do të dërgohet në Gjykatën Ndërkombëtare të Hagës. Nga ana tjetër, kryeministri Rama gjatë kësaj bisede të shkurtër i ka shprehur edhe një herë le të themi mirënjohjen kryeministrit Mitsotakis për dërgesën e vaksinave që janë nisur pikërisht ditën e sotme, AstraZeneca, 20.000 dozat e vaksinave të dërguara për shqiptarët për të vaksinuar kundër COVID-19. Praktikisht ka qenë një bisede shkurtër, por që deri diku ka përfshirë ato temat kryesore le të themi të marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Greqisë në këtë periudhë. Dijen raportet e ndërtuara tashmë ndërmjet Turqisë dhe Bashkimit Evropian, ndërsa kemi parë një tjetër takim, një shtrëngim duarsh mes Erdogan, ta themi kështu në mënyrë simbolike, dhe presidentit francez, Emmanuel Macron. Çfarë kanë thënë mes tyre? Në fakt ka qenë për vetë faktin, duke qenë se i ndjek vazhdimisht zhvillimit, ishte një përqafim të jetë miqësor mes Erdogan dhe Macron, shumë ndryshe nga ajo çfarë mund të pritej le të themi, ose për vetë faktin se gjatë muajve të fundit ka pasur tensione të vazhdueshme mes të dyve, qoftë për vetë faktin kriza e migrantëve, e cila ka shkaktuar vetëhapje e kufive nga Erdogan jo më larg se shkurtin e vitit kaluar, shkaktoi një krizë e migrantësh le të themi për disa ditë në kufi mes Greqisë dhe Turqisë, vetë shpimet detare që ndërmori Turqia në mesdheun lindor dhe ndërhyrja që bërje me njëhershme Franca për të mbështetur Greqinë atë që konsideroi një fushat e padrejtë e Turqisë dhe përplasjet më të fundit në lidhje me atë që në Francë konsiderohet si radikalizëm islamik dhe ndryshimin e ligjit fetar, e bënte deri diku të pabesueshëm për shumë media, qoftë në Turqi, qoftë në Francë, një takim të jetë miqësor, siç ai që e shprehu vetë Macron në një postim në Twitter, ku tregoi se ishte një takim le të themi të jetë miqësor. Çfarë po ndodh me ty tani? Duhet jesh prezente në konferencën që pritet të mbahet, pjesë e Zoomit? Thjesht vjen një njoftim që do filloj tani konferenca e Jens Stoltenberg. Duke qenë se jam në Zoom, sinjalin vjen pak më shpejt. Mirë, shohim zotin Stoltenberg, i cili është tashmë në foltore, ka marrë fjalën e tij, do ta ndjekim nëpërmjet përkthimit edhe të koleges Suada Mehmetaj. Stoltenberg shpreh, thot, ose citon vetë kryeministrin Johnson, që ishte një takim siç jemi kthyer, një takim të vjetër shkolle, le të themi. Ne thot kemi marrë një, le të themi, një angazhim të jetë të madh nga Biden për rikthimin e Amerikës në këtë organizatë. Thekson edhe një herë që për të qëndrimin e NATO-s, le të themi, për fuqinë e NATO-s duhet të bashkëpunojnë shumë fort Europa dhe Amerika e Veriut për të luftuar kundër regjimeve autoritare, siç përmendet rasti i Kinës. Pas konsultimeve të sotme me Biden u vendos edhe deri diku ajo se çfarë do të diskutohet, le të themi, në takimin e 16 qershorit mes presidentit Biden dhe Putin. NATO remains committed to our dual-track approach of defense and dialogue. We'll keep our defenses strong while remaining ready to talk. Stoltenberg shprehet se në kuadër të gjithë politikave të reja do të mundohen të krijojnë të gjitha mënyra dhe politikat e duhura për të, le të themi, për të dënuar të gjitha këto që mund të konsiderohen si të dëmshme.
dhe do të ketë strategji të reja për kontrollimin, mbajtjen në kontroll le themi të armëve. Shprehnë solidaritetin e tyre të plot me Gjeorgjinë dhe Ukrainën dhe shprehnë vullnetin e tyre të hapur për t'i bashkuar le themi sa më shumë të jetë mundur këto të bëjnë pjesë të aleancës. Based on our interests, we see opportunities to engage on issues such as arms control and climate change. Ne theksojmë, thot Stoltenberg, se ne shohim mundësi sa më të shumta për të angazhuar në politika të re të kontrollit të armëve, gjithashtu edhe të ndryshimeve ose kontrollit të ndryshimeve klimatike. And that we need to engage with China to defend our security interests. Ne duhet të bashkëpunojmë, të angazhohemi në mënyrë që të ruajmë le themi politikat tona të sigurimit. In contrast to the fundamental values enshrined in the Washington Treaty. China is rapidly expanding its nuclear arsenal. Kërcënim, thot Stoltenberg, paraqet Kina, e cila në kohët e fundit të paktën po zgjeron arsenalin e tyre të armëve dhe armët më të sofistikuara. It is cooperating militarily with Russia. Dhe po përbën kërcënim në anën tjetër edhe fakti që po zgjeron bashkëpunimin edhe me Rusinë edhe në stërvitet e armëve të tyre. NATO leaders called on China to uphold its international commitments and to act responsibly. Liderët e NATO-s i bëjnë thirrje Kinës që të respektojë dhe të respektojë të gjitha le themi marrëveshjet ndërkombëtare, qoftë në përdorimet e armatimeve, qoftë në eksplorimet hapësinore apo edhe në ato kibernetike. Ne në gjatë takimit të sotëm u angazhuam që vetë organizata të jetë në gjendje të mbizet, le themi, të i kaloj sulmet e sotme, rreziqet e sotme dhe të ardhme. And we agreed to strengthen and broaden our political consultation and coordination. Ne ram dakord që të forcojmë le themi marrëveshjet me njëri tjetrin për të koordinuar veprimet tona politike, të sotme dhe të ardhme. Gjithashtu në krijimin e një kornize të re, le themi ligjore për të gjitha kërcënimet e sotme dhe të ardhme. Ne ram dakord së 30 për të siguruar le themi qetësinë e qytetarëve tonë. Duke vendosur kështu jo vetëm qëllime le themi të NATO si organizat, por edhe si brenda kufive të shtetit. Gjithashtu do të zhvillojmë le themi teknologjinë e tonë në hapat më të lartë. Working with startups, industry and universities. Duke punuar, le themi, ne synojmë të zhvillojmë, le themi, teknologjinë tonë, duke zhvilluar trajnimet shumta në shkolla, duke krijuar teknologjinë e duhur. Gjithashtu do të krijohet një fond inovacioni i NATO-s, i cila do të punonte në krijimin le themi të teknologjisë së duhur. Ne do të forcojmë le themi bashkëpunimin me Australinë, Zelandën e Re dhe Japoninë, edhe do të kërkojmë bashkëpunimin ose forcimin e bashkëpunimit me vendet e Amerikës Latine dhe vendet afrikane. Gjithashtu do të kërkojmë le themi bashkëpunimin ose forcimin e bashkëpunimit me Bashkimin Evropian. Gjithashtu do të rritim le themi angazhimin tonë në vendet të ndryshme, në Ukrainë, në Gjeorgji apo Irak apo Siri. Gjithashtu thekson se vetë angazhimi i NATO-s për ndryshimet klimatike do të jetë një gjë të jetë më e rëndësishme në një shkallë shumë më të lartë.
integrimi I politikave le themi të ndryshimeve klimatike në politikat e NATO-s. To Iraq and Jordan. Seventh, leaders agreed that for the first time addressing the security impact of climate change. Gjithashtu thot deklaron se është shteti I lumtur të shpresë se gjitha vendet anëtare kanë rënë dakord që të zvoglojnë në mënyrë të konsiderueshme të gjitha emetimet e karbonit që mund të vinë nga ushtrimet e aktiviteteve të ndryshme ushtarake. And developing a methodology for assessing greenhouse gas Jam gjithashtu shumë I lumtur që të deklaroj se mund të mbahet një samit I ri I bazuar në klimën e ndryshimet klimatike. We also agreed to set concrete targets for NATO to contribute. Gjithashtu Stoltenberg deklaron se shteti I lumtur të deklaroj se për vitin që vjen në samitin e vitit 2022 do të paraqiten të gjitha këto synime të politikës së re, do të paraqiten të angazhuar ose në samitin e ri. Finally, we agreed to develop NATO's next strategic concept in time for our summit in 2022. Dhe të gjitha këto qëllime cilat janë të paraqitura siç thekson Stoltenberg do të bëhen në dy forma, nëpërmjet fondit monetar të përbashkët të NATO-s dhe në anën tjetër do të sigurohet gjithashtu edhe nga fondet kombëtare të secilit prej shtetit antar të NATO-s. Allies agreed that these decisions must be Edhe gjithë kjo është për të arritur atë që konsiderohet si një ndarje e barabartë e barrës deri diku mes aleatëve të NATO-s. Për të treguar edhe një herë se të gjithë këta shtete antar, le të themi, të gjitha shtetet janë bashkë në këtë platformë. Allies are also investing in new capabilities and contributing to NATO missions dhe synon se gjitha këto ndryshime le themi në buxhet të bëhen në 3 buxhetet e NATO-s që janë buxheti ushtarak, buxheti civil dhe buxheti infrastrukturor. Tek infrastrukturor, siç thekson Stoltenberg, është ka të bëjë më shumë me kapacitetet ushtarake dhe me ndërtesat ose krijimin e faciliteteve për të gjithë vendet anëtare. Military, civil and infrastructure. For instance, to support more joint training and exercises. Është vendosur ose është arritur të miratohet sot një politikë e re sa I përket cyber technology ose teknologjisë së lartë për të mbrojtur NATO-n dhe shtetet anëtare le themi nga sulmet kibernetike që kanë ndodhur së fundmi. To make our alliance stronger and better fit for the future. We also took decisions on our newest operational Gjithashtu domains, është vendosur që NATO do të vendos ose ka miratuar një rregull për të mbrojtur veten edhe në hapësirë, njëjtë siç ndodh në ujë, në det, në ajër dhe në tokë, deri tani më edhe në hapësirë. That we have strong technical capabilities, political consultations and military planning in place to keep our systems secure. We also made clear that NATO is determined to defend itself in space as effectively as we do in all other domains, land, sea, air, and cyber. And I thank Luxembourg for funding a strategic space situation awareness system here at NATO headquarters. We also addressed Afghanistan. Një nga çështjet që është diskutuar ditën e sotme, sipas Stoltenberg, është edhe Afganistani, duke marrë në konsiderat faktin që është larguar, le themi, forcat ushtarake të NATO-s kanë filluar të largohen, pjesa më e madhe e tyre e kanë lënë përfundimisht Afganistanin. NATO leaders reaffirmed their commitment to continue to stand with Afghanistan. Dhe liderët e NATO-s e konfirmojnë edhe një herë të gjithë qëndrimin e tyre për të qenë në krah të liderëve, le themi, ose në krah të popullsisë NATO-s. So we have made important decisions today to make NATO stronger in a more competitive world and chart a course for our alliance over the next decade and beyond.
And with that, I'm ready to take your questions. Tani janë pyetjet që do të fillojnë të pyeten vetë gazetarët nga gjithë bota. I parë që ka marrë të drejtën e pyetjes është Reuters. Yes, please go through. Thanks. Thank you, Juana. Secretary General, on two different points, you mentioned common funding. You've often talked about your ambitions. Can you just clarify, is there now an increase in joint funding for military operations? And on a completely different subject, on Afghanistan, was there an agreement today that one nation should take charge of the Kabul airport? And was that Turkey? Thank you. Well, the original proposal was to only strengthen the military budget. Qëllimi shprehjet Stoltenberg I pas gjithë këtyre investimeve ose I buxhetit të ri të miratuar është fuqizimi I NATO-s. Then there is the infrastructure budget and then we have the military budget. Më shumë investime në infrastrukturë, më shumë investime në buxhetin civil. That we need to meet our high level of ambition and that we need additional funding to make sure that we resource fully the higher level of ambition we have agreed. So this then applies for all three budgets, including activities as higher readiness, more exercises, more training, better command and Dhe control. gjithë fushata e re, vendimet të reja tregojnë që duhet të ketë më shumë, le të themi, më shumë trajnime, më shumë investime në aleancën ushtarake dhe më shumë përmirësimin e le të themi të situatës. This reflects the entirety of the NATO 2030 agenda. Për të realizuar ato që konsiderohet le të themi synimet e agjendës 2030. But if we're going to do more together, we also need more investments together, and therefore I welcome that today we agree on all three budgets, not only the military budget, which was the original proposal. Dhe ditën e sotme, si shtekson Stoltenberg, janë bërë investime ose miratimi një buxheti jo vetëm në afat shkurtër, por edhe një buxheti afat gjatë. The continued operation of an international airport in Kabul. There were meetings also on the sidelines of the summit today. Turkey, of course, plays a key role in those efforts. We are working on exactly how to do it, but it's a strong commitment from NATO. Sa I përket largimit të forcave të NATO-s nga Afganistani, Stoltenberg thekson se akoma të gjitha le të themi forcat aleate janë të përkushtuara për të arritur le të themi në realizimin ose për të arritur një status caktuar ose një largim në formë të sigurt. Yes. Further. Carry on. Two more. And to your right. Thank you. Secretary General, in the communique, NATO states that it would like to maintain a constructive dialogue with China where possible. What are you going to do to have this dialogue? Could it be an option to propose China, a NATO-China Council or something like this? Thank you. Një nga gazetarët e pyet Stoltenberg për mënyrën se si do të mbahet ose si do të respektohet le themi politika e NATO-s në raport me Kinën. So we have different way of maintaining dialogue with China. Stoltenberg thekson se është hera e parë që brenda këtij samiti, është hera e parë që gjatë një samiti përfshihet Kina si kërcënim. Edhe thekson që në samitin e mëparshëm, në samitet e viteve të kaluara, pavarësisht abuzimeve të vazhdueshme që Kina mund të ketë ndërmarrë, ajo nuk është përfshirë asnjëherë. Communique and a document and decision from NATO leaders was 18 months ago at the summit in London. Before that, we didn't have any language at all. In the current strategic concept, China is not mentioned with a single word.
now we can really communicate, and you see that we have seen a convergence of views among allies, where we, of course, again address the importance of engaging. China is not an adversary, but also address the challenges. Gjatë takimit të sotëm, thekson Stoltenberg që kërcënimi që paraqet Kina edhe asaj se çfarë mund të bëj ose se si mund të reagojnë aleatët së bashku, jo vetëm për sfida që ajo paraqet për le themi për realitetin dhe rendin global, por edhe për investimet që ajo ka ndërmarrë, qoftë në hapësirë, qoftë në hapësirën le themi edhe në kibernetik. And theksoj që është tejet e rëndësishme që aleatët të bashkëpunojnë me njëri tjetrin për të ruajtur vetëm jo vetëm në le themi në aspektin pozitiv, në aspektin teknologjik, por qoftë në ato kibernetik, qoftë edhe në hapësirë nëpërmjet aksioneve të përbashkëta. And all the things we're now going to do together. Okay, we'll try to take 3 questions over there to simplify life for our colleagues with the microphone. We'll start with Washington Post in the second row, please. Michael, put up your hand, please. Thank you. Thank you. Michael Birnbaum from the Washington Post. Thanks very much for this. Can I just ask, can you Ndërsa e ka marrë fjalën një prej gazetarëve po të Washington Post e pyet për ndryshimin që ekziston mes politikës Donald Trump dhe Joe Biden. Stoltenberg thekson se në fakt gjatë këtij samiti ka pasur një ndryshim të jetë madh mes të dyve dhe fryma që është sjellë në shtëpinë e bardhë është një frymë të jetë ndryshe dhe gjatë këtij samiti vetë Stoltenberg thekson se është mësuar, le themi, nga të gjitha sfida që janë përjetuar, është, le themi, vetë aleatët kanë mësuar sepse Aleanca, NATO si aleancë, është një aleancë e cila shkon përtej një liderit të caktuar politik. Dhe fakti që ka pasur, le të themi, probleme, përplasje me Trump, tregon që dhe fakti që se si u kthy Joe Biden, është një konferencë, është një marrëveshje mes tyre që te kalon përtej figurave standarde dhe siguria kombëtare, siguria e aleancës është përtej një lideri të vetëm. We have very strong bipartisan support in the United States for NATO. Dhe është theksuar sërish Stoltenberg e thekson që është e rëndësishme konfirmimi i qoftë i Shteteve të Bashkuara, qoftë i Europës për të përsiguruar një mbështetje të vazhdueshme për NATO-n, jo vetëm sot, por edhe në të ardhmen. Është e nevojshme që të kemi institucionet të fuqishme, siç është NATO, për të siguruar, le të themi, garancinë dhe stabilitetin. It confirms a very strong support for NATO in general, both in North America and in Europe. So I cannot tell you who will be the next political leaders in 30 NATO allied countries, but I can tell you that what we have seen is the strength of strong institutions like NATO, which can deal with also different political leaders that have different opinions about many issues, as we have seen over many years in NATO. Sedef, just behind Washington Post. Was asked about Ukraine and the membership action plan. Do you actually ever foresee any circumstances under which Russia would allow Ukraine to join NATO uncontested? And separately, I wanted to ask whether or not there was unanimity among allies that China itself is Rusia do të lejojë që Ukraina të bëhet pjesë e NATO-s, pyet gazetari CBC. I think it's extremely important to underline that
every nation has the right to choose its own path. Mendoj se duhet të theksoj se çdo kombë ka të drejtën të zgjedhë rrugën e tij vet. Dhe të vendosë nëse do të jetë pjesë e NATO-s apo jo në të ardhmen e tij. Mesazhi është për Ukrainën vetë dhe për aleatët të vendosin nëse dhe kur do të bëhet ajo pjesë e NATO-s. Kjo të regon dhe erdiku edhe atë se çfarë dhe nuk përcaktohet nga ajo se çfarë vendet qinë mund të bëjnë. And I very often use my own country, Norway, as an example. Norway is a small country bordering Russia. Of course, Russia or the Soviet Union disliked that we joined NATO back in 1949. But since allies at that time were so strongly in favor of accepting also small neighbors of Russia into the alliance, of course, Stoltenberg përmend edhe rastin e disa nga vendeve qinë cilët u bashkuan në aleancën e NATO-s që në vitet 1949, duke treguar se le të themi politiken se është çdo vendi të vendosë se ku do të bëhet apo jo pjesë e NATO-s dhe në këtë rast është Ukraina ajo që do të përcaktohet. China's behavior, the coercive behavior, the investments in new military capabilities, including nuclear systems, and also what they do regarding international rules-based order, all of that poses challenges to our security. Dhe në anën tjetër, sa i përket Kinës, shprehet Stoltenberg, fakti që qeveria kineze ka ndërhyrë me investimet shumta në ushtri, në investimet shumta në energjinë nukleare, për të paraqet një kërcënim të madh për cilën duhet marrë masa. A technology accelerator, it is about making sure that we keep the technological edge in a world where China is investing heavily in these new dhe thekson se është marrë një vendim për të mbajtur le të themi një limit në kontrollen e energjisë le të themi dhe të zhvillimeve teknologjike për të siguruar që NATO-ja të jetë në krye të këtyre zhvillimeve, në veçanti kur theksohet që vetë Kina po merr investime të reja të shumta në këtë aspekt. China, or when you do more both on cyber and space is also something which is relevant for the challenges we see stemming from China. Gjithashtu investimet le të themi që Kina ka ndërmarrë në pjesën e kërkimeve hapësinore dhe kibernetike paraqesin një sfidë tjetër të re për aleancën nga Kina. We will go to Edi in the second row rather. Vazhdohet me pyetje nga gazetarët ndërkombëtar. You have spoken and mentioned open door policy and future enlargement of organization. After discussion with NATO leaders, can you tell us more about future membership of Georgia and what is the biggest stumbling block? Theksohat për fushatën le themi ose për politikat e zgjerimit të NATO-s, gazetarja e pyet se pse ose çfarë po ndodh me procesin e zgjerimit me Gjeorgjinë dhe pse është bllokuar le themi antarësimi i këtij vendi në NATO. Mesazhi është i qartë. NATO allies stand in solidarity with Georgia. Dhe e theksoj edhe një herë të gjithë aleatët e NATO-s janë në solidaritet të plot me Gjeorgjinë. Except that the parts of Georgia are not under Georgian control. Ne nuk do ta pranojmë kurrë që pjesë të Gjeorgjisë të mos jenë nën kufit e Gjeorgjisë. Including with the training center outside Tbilisi dhe ne do të sigurojmë mbështetjen më maksimale për to. Ne kemi hapur një qendër trajnimi, thekson Stoltenberg, në afërsitë të kryeqytetit Tbilisit.
Georgia is a highly valued partner. Dua ta bëj të qartë që Georgia është një partner masë i vlerësuar për ne. And Georgia to decide when the time is right. We need consensus in this alliance to make these decisions. Dhe theksoj gjithmonë që do të jetë antarësimi do të vinë në kohën kur Georgia do e mendoj si kohën e drejtë që ajo të bëhet pjesë e NATO-s dhe normalisht do të nevojitet edhe konsensusi gjithë aleatëve për të bërë këtë gjë. Thank you. David Herzenhorn with Politico. Secretary General, could we go back to China for just a second and wonder if you addressed with the leaders a concern we hear maybe from some allies that one of the reasons China hasn't appeared in communiques all that often is that the alliance has not yet given itself the legal authority under the Washington Treaty to operate outside the North Atlantic space. And do you envision the necessity for treaty change? And should this be a notice that in fact NATO is prepared now to operate anywhere Gazetar I outside Politikos the North pyet Atlantic space, Stoltenberg në lidhje me atë ose rikthehet sërish le themi te tema e Kinës për vetë faktin se Kina nuk është përfshirë në asnjë nga komunikatat deri tanishme për faktin që traktati le themi I Washingtonit nuk përfshin hapësira jashtë transatlantike le themi. Went into Bosnia and Herzegovina and helped to end a brutal bloody war there. NATO është përfshirë thekson edhe në territorë që në atë periudhë nuk kanë qenë pjesë e NATO-s dhe përmend le themi masakrën e Bosnjës dhe ndërhyrjen ose rëndësinë e madhe që ka pasur ndërhyrja e NATO-s në dhënien fund të atij konflikti. And we have had a big military operation in Afghanistan on the borders of China. Dhe gjithashtu thekson që vetë NATO-ja ka pasur një mision në Afganistan që është shumë afër le themi në kufit me Kinën. To respond to the challenges we see that China poses to our security is not about moving NATO to Asia. It's about very much about what we do at home. Fakti që ne kërkojmë të ndërtojmë politika të reja për t'ju përgjigjur le themi kërcënimi që paraqet Kina për sigurinë nuk do të thotë që NATO do të zgjerohet në Azi, por në fakt është vetë ruajtja le themi e politikave të sigurisë për vetë vendet anëtare në brenda. So the way we do it of course changes. E vetë një gjë thekson Stoltenberg nuk ka ndryshuar le themi prioritetet e NATO-s, thjesht po synohet të ndryshohet forma se si bëhet. But since then the world has become a bit more complicated and the strength of NATO is that we have been able to adapt and respond to more complicated që nga momenti që NATO është themeluar dhe deri tani le themi prioriteti kryesor siguria qëndron, thjesht ka ndryshuar le themi shoqëria dhe qëllimi kryesor është që NATO të le themi të përshtatet me këto ndryshime. Things we are doing at home to make sure that when we see China coming closer to us in cyber, controlling infrastructure in Africa, in Arctic, training together with Russia in North Atlantic waters. Of course, it matters for NATO. And thekson që është e rëndësishme që të ndalohet le themi ndërhyrja kibernetike e Rusisë, ndërhyrja kibernetike e Kinës në ujërat transatlantike. Looking at the list of challenges from China, you have mentioned an outside observer might be hard pressed not to see an adversary in China. At the same time, a number of allies are strongly economically connected to China, Germany among them. To which extent do these economic bonds hamper steps that might need to be taken to counter security challenges? Qëndrojmë prapë tek Kina, ku gazetarët e pyesin duke qenë se shumë nga vendet pjesë e NATO-s deri diku kanë marrëveshje ekonomike me Kinën. A do e pengojë kjo gjë le themi politikën e sigurisë? Even though many allies have a lot of economic ties with China. Në kohën që Kina kërcënon le themi sigurinë e vendeve të atlantike, pavarësisht se shumë vende mund të kenë marrëdhënie ekonomike le themi me Kinën, siguria ka prioritet mbi. Or are not able to trade. The world is not that simple.
So I think that what is important today is that, of course, individual NATO allies have addressed both the opportunities and the challenges related to the rights of China. Le themi, ajo çfarë është e rëndësishme është se aleatët ose shtetet anëtare të NATO-s kanë treguar, le themi, edhe prioritetet edhe disavantazhet se cili prej tyre mund të ketë me Kinën. Because you understand that we need to stand together. China soon having the biggest economy in the world. Even the United States, which it used to be the biggest in almost all domains, they realize very clearly that when it comes to China, it is a huge advantage for the United States to have 29 friends and allies. So, Stoltenberg se në këtë periudhë kur në një kohë kur fuqia ekonomike e Kinës po rritet vazhdimisht dhe mund të shkojë deri në atë fazën që mund të bëhet ekonomia më e madhe le të themi në botë, është më e rëndësishme që Shtetet e Bashkuara, të cilat tani aktualisht janë në krye të ekonomisë botërore, të qëndrojnë së bashku. So for me that's not either or, it's actually to combine but stand together. Because that makes it all stronger. Duhet të kombinojmë fuqitë dhe të qëndrojmë së bashku sepse të qenit të bashkuar na bën të gjithëve edhe më të fuqishëm. Mr. Secretary General, I want to ask you if you have talked about the Southern Front, so the Mediterranean region, and a second question about Afghanistan and NATO 2030. I want to ask you if what of your presence in Afghanistan are you going to bring with you in the future? Sekretarin e përgjithshëm në lidhje me rrugën le themi ta ashtu quajtur rrugë të mëndafsht dhe gjithashtu për tërheqjen e trupave të NATO-s nga Afganistani. First, the Mediterranean and the South. Yes, that was discussed and addressed during our meeting. NATO has to be able to respond to threats and challenges from all directions. So we are in Iraq, which is part of our efforts to prevent ISIS from returning. Që vetë NATO është në gjendje le themi të përgjigjet të gjitha le themi sulmeve dhe situatave të cilat destabilizojnë rajonin. Një nga këto është për shembull përmendet fakti që trupat e NATO-s gjenden në le themi në Irak, gjithashtu Sahel region, but these are gjithashtu edhe në rajonin e Sahel, and several allies, of course, are extremely concerned about the situation in Northern Africa, including. Gjithashtu Stoltenberg thekson se qytetarët ose le themi aleatët janë të shqetësuar nga situata në Afrikën e Veriut. But we will continue to provide support to the Afghans. Ai thekson se ai përket situatës në Afganistan, pavarësisht se trupat po largohen nga Afganistani, NATO do të vazhdojë të mbështesë trupat atje. Roughly 3,000 personnel, we all allies have promised to continue to fund them. That's critical. Dhe pavarësisht largimit ne thekson do të vazhdojmë të sponsorizojmë ata. Security forces, especially the Special Operation Forces. Gjithashtu theksohet ndihma e NATO-s për të trajnuar të gjitha forcat e sigurisë afgane. We decided to continue civilian presence in Afghanistan to provide advice, capacity building. And fourth, we will really work hard to maintain critical infrastructure such as the dhe së fundmi konsistohet ose theksohet mbështetja e NATO-s për të krijuar infrastrukturën e nevojshme për Afganistanin, njëjtë siç është edhe ndërtimi le themi një aeroporti në Kabul. Këto janë mënyrat le themi 4 mënyrat më të rëndësishme që NATO do të vazhdojë të mbështesë Afganistanin. Thank you. Have a nice evening. Dhe konferenca e Stoltenberg ka marrë fund.
Po, edha fjallën e fundit në lidhje me përgjigjen që u drejtua zotit Stoltenberg. Shba unë të falenderoj shumë për gjithçka, solle në kohë reale në lidhje me këtë konferencë. Detajet sigurisht do të ndjekim në shqiptaria.com. Kënaqësi që ishe edhe pjesë e kësaj konference në këtë eveniment kaq rëndësishëm, siç është Samiti i NATO-s, i Aleancës Atlantikut Veriut, diçka në veçantë për ta theksuar, ndoshta? Në fakt thjesht për vetë faktin që siç e theksoi edhe vetë Stoltenberg gjatë gjithë kësaj konference dhe gjatë takimeve të sotme, përfshirja e Kinës për herë të parë në listën, le të themi, të atyre vendeve që paraqesin kërcënim për qoftë në fushën kibernetike, qoftë në fushën nukleare, apo edhe hapësinore, si që theksoi Stoltenberg, tregon edhe njëherë që Aleanca Transatlantike është kthyer, le të themi, aty ku duhet të jetë për të mbrojtur sigurinë e qytetarëve në 30 vendet anëtare të kësaj organizate të fuqishme ku edhe ne jemi pjesë e saj, por jo vetëm kaq, në krijimin e një stabiliteti më gjerë qoftë në Afrikë, qoftë në Azi, aty ku vetë organizata transatlantike ende nuk ka, le të themi, një shtet antar. Faleminderit shumë Suada për gjithçka u tha në këtë studio ndërkohë edhe nga ky summit.